Përshëndetje, ja ku takuam përsëri në orën e historisë për të folur sot për një shtet të ri europian. Turqia, krijimi i një shteti kombëtar. Çështjet kryesore janë Turqia pas luftës parë botërore, lëvizja çlirimtare në mbrojtje të pavarësisë kombëtare në Turqi, objektivat dhe synimet e Kemal Atatürk-ut, parimet kemaliste dhe ecuria në zhvillimet politike dhe ekonomike të Turqisë. Turqia si një vend që mori pjesë në luftën e parë botërore doli në krahun e shteteve humse dhe si rezultat pati pasoja edhe nga nënshkrimi i traktateve të paqes midis fituesve dhe të humburve. Fuqitë e Antantës e trajtuan Turqinë sipas sanksioneve të vendosura në traktatin e Sevrës. Ky plan synonte coptimin e Turqisë dhe kufizimin e saj në Azinë e Vogël, kryesisht në Anadolin Qendror dhe përreth Stambollit. Pjesa jugore dhe juglindore do të vijnë në kontrollin e Britanisë dhe të Francës. Zona përreth Egjeut dhe Thrakisë lindore do të jepeshin Greqisë, kurse ngushticat e Bosforit dhe Dardaneleve do të vendoseshin nën kontrollin e një komisioni ndërkombëtar. Në kushtet e krijuara, një lëvizje e madhe filloi në Turqinë e kësaj periudhe. Kjo lëvizje drejtohej jo vetëm kundër politikës së ndjekur nga forcat e Antantës, por edhe politikës kapitulluese deri në bashkëpunim me forcat e huaja që ndërmori kryetari i shtetit, sultani. Filloi lëvizja kombëtare për mbrojtjen e pavarësisë së Turqisë. Njëkohësisht u vë si qëllim edhe krijimi i një shteti kombëtar turk. Në krye të kësaj lëvizje u caktua Mustafa Kemali, një strateg ushtarak me qëndrime vizionare dhe antimonarkist i shprehur. U zhvilluan betejë me ushtrin franceze, ushtrin italiane dhe ushtrin greke, ku trupat çlirimtare turke arritën të fitojnë dhe të marrin kontroll territore të ndryshme. Fitoret e ushtrisë turke i detyruan fuqitë Antantës që të mblidhen dhe në korrik të 23-shit të nënshkruanin një traktat të ri paqe. Një traktat sipas të cilit u njoh sovraniteti, tërësia territoriale dhe pavarësia e shtetit të ri turk. Në 29 tetor 23 u shpall Republika Turke me kryeministër drejtues, kryetar të qeverisë Mustafa Kemalin dhe për me ritat e veçanta që pati, ai u quajt me të drejtë Atatürk, baba i turqëve. Cilat ishin objektivat dhe synimet që Kemal Atatürk-u dhe kabineti i tij i vendosi vetes për zhvillimin e Turqisë? Modernizimin dhe europianizimin e vendit dhe synoi që shteti turk të përvetësonte modernizimin ekonomik me zbatimin e teknologjive të reja perëndimore të prodhimit, idealet, vlerat, praktikat dhe strukturat e institucioneve perëndimore. Cilat ishin ato parime që vendosën zhvillimin e Turqisë europiane të kësaj periudhe? Populizmi, afirmimi i mundësive të barabarta për të gjithë pa marrë parasysh dallimet të ndryshme klasore, gjinore, fetare e të tjera. Laicizmi, që synonte ndarjen e fesë nga shteti. Nacionalizmi kishte kuptim të dyanshëm, sigurin e kombështetit nëpërmjet vendosjes së marrëdhënieve të reja me shtetet e tjera dhe bazuar në respektimin e ndërsjellët të pavarësisë së secilit shtet. Etatizmi, ndërhyrja e shtetit në veprimtarin ekonomike dhe çështje të ndryshme shoqërore, republikanizmi që ishte në mbështetje të qeverisë përfaqësuese midis të qeverisurve dhe qeverisë, dhe pika e gjashtë e parimeve të tij synonte drejt reformave revolucionare për kohën, siç kishte bënte me reformimin e sistemit arsimor, vendosjen e alfabetit të ri turk, mënyrën e jetesës e të tjera. Në zhvillimet politike kryesore të Turqisë së kësaj periudhe përmendet institucionalizimi i partive politike, që ishte një ndër zhvillimet më të rëndësishme të Republikës Turke. Kompetencat më të mëdha në qeverisjen e vendit i kishte kryetari i shtetit Mustafa Kemali. Filloi hedhja e bazave për modernizimin ekonomik të vendit. Në 1923-shin zhvillohet Kongresi Ekonomik me pjesëmarrjen e ekonomistëve MNZ të Turqisë. U vendos që industrializimi i vendit të mbështetej kryesisht në ato degë
në të cilat kishte lënë të parë brenda vendit. U krijuan lehtësi për zhvillimin e sipërmarrjes së lirë kapitaliste në Turqi. Shteti bëri investime kryesisht në infrastrukturë, industrinë e materialeve ndërtimit, industrinë e energjisë elektrike, mekanike. U krijuan ferma bujqësore model, por nuk u bën ndryshime në pronësinë e tokës. U ndërmorën reforma shoqërore dhe filloi zbatimi i sigurimeve shoqërore, kujdesit shëndetësor, kujdesi për fëmijët, pensionet për të moshuarit. Dhe Mustafa Qemali ishte ndër të parët që filloi dhe favorizoi një politikë të fqinjësisë së mirë në Ballkan. Ju faleminderit.